Kjo fillimjave që e trishtuar për opinionin qytetar të Durrësit, pasi nisi me një lajm të dhimbshëm, atë të ndarjes nga jeta të intelektualit të shquar të këtij qyteti, Harallam Boshkut, një qytetar potencial, i veçantë për nga cilësitë intelektuale dhe njerëzore, dhe një shahis i nivelit të nderuar. Harallam Boshku, biri fisit të nderuar të Boshkëve, ka lindur në vitin 1953 dhe u nda nga jeta me 3 mars 2019 në moshën 66 vjeçare. Krahas një jetë të ndëruar si qytetari shkëlqyer i Durrësit, ai u shua dhe në mjeshtrinë e skakierës së shahut, mbi të cilën shkëlqeu për lojrat me nivel që dhuroi. Ai lindi një familje që shahu e kishte si zeje familjare, të trashëguar nga jati dhe vëllezrit. Jeta e Harallamit ishte shahu, me të u shyë dhe u rrit, dhe duke luajtur po shah, dha dhe frymën e fundit. Ai ndroi jetën ngarë, të hënën pasdite, gjatë zhvillimit të turneut ndërkombëtar Rapid të Prishtinës. Federata Shqiptare e Shahut në përcjellin e ngushëllimeve për familje dhe komunitetin e Shahut thekson se Harallam Boshku ishte njëri nga mjeshtrat me gjurmë të shkëlqyera në sportin e Shahut dhe me kontribut të vazhdueshëm në stërvitjen e brezit të ri. Miqtë e tij dursake kanë cilësuar atë si kalorsin e Shahut, më parë të atij dursak dhe më pas të Shahut kombëtar. Harallambi ndroi jetë në 3 mars 2019 në kryeqytetin kosovar të Prishtinës në një veprimtari ndërkombëtare e Shahut. Ajo godit nga një infarkt i miokardit, ndërsa po luante ndeshjen e fundit të jetës së tij. Gjë e rrallë që një shahist të ketë këtë fund në lojë sipër. Ai iku nga jeta duke lënë pas imazhin e një lojtari të rrallë dhe figurë të shquar që qyteti vet nuk do ta harrojë. Harallam Boshku ishte mjeshtër i fides me shkallën Elo, shahisti përfaqësues shqiptare, i renditur në brezin historik dhe të famshëm të shahut dursak. Me një traditë të shkëlqyer, ku padyshim Harallam Boshku mban peshën e rëndësishme të kësaj tradite.